Atëhere, tema sot do jetë politike, me qënë se ajo... Nuk e që në do socialet, në? Nuk apo s'kemi, nuk kemi atë? Jo, kjo popullë është i dashuruar me saljun, folë sa dush për femrat, okay. Folë sa duash për gjenjat, ja, ishin komente pozitive, kam pa qik me vënes, që kur filloj puna femrave të në gjonë, se se kanë huma koma dhe shien fare të shqiptarët, ja. Nesë. Ja, ja një, po pra, nuk janë të gjithë të dashuruar me saljun, pak, nesë. Kjo është rëndësishme. Edhe gjithësësi do flasim për politikë se i bie që janë dy javë që janë mbledhur bashkë dhe do flitën, po unë them ta fillojmë çik nga politika e jashme, Ildo, aty ku ke që, ore, si shu e gotë, që shë kemi filluar emisionin neve, bashkë, s'nëndajet Anglia, po, o, gjithmonë Anglia aty të eshu dhe... Do është e din, që jam këtu. Shikon, më bëjë përshtypje, vizita e Mitsotakisit në aty në Angli që i kërkonte këto monumentet që na keni marri, tua do t'ja japin? Qaj? Monumentet. Sa më më bërë... Se kjo është një histori në fakt, çdo kryeministër grek, kur ka nuk e për halë ndryshme... Do më thonë e gjë, thot, e silë një. Po, në e bërë një ato monumentet që ke. I thonë në falin se si ja u japim do të, Jo, i tha me që kërë ko monumentet, i tha, unë nuk kam kote të presë, i tha, se edhe i kështë të thënë rojes, aty kërkoj falje nga në ime, i tha. Dhe unë mendoj që i kishtë ngatruaj, biso tha, këtu se po takoj me Edi Ramën, me atë loj të angëllikë, po... Po, ndë nështë edhe i... Sekretari doja shpjegoj në i loj e-maili, se këto kanë ca e-maili shumë interesant, shumë bukur. Do më thëmë, unë nuk kam parë në si vend botës të ndërtojt e-maili aqë që mrekullushëm. Në momentin unë që thëmë ato thonë kemi pak probleme këtu, pak probleme aty, aty i ke halët. Aty ti jenë halë, aty nuk delë më. Në qofë se... Në qofë se do të hapësh e-mailin, do të thonë, një gjohë, kjo është e papranushme, bërë, a më kuptove? Aty është i problem shumë i vogël, më kuptoj që a i do të bëjë shumë të madhe, që ti ta riparosh brënda ditës, ose ta bësh brënda ditës, dhe duhet bëjë me njëherë. Do më në është thjeshtë që është i emergjensie. Pra, në qofë se kur hapë e-mailin, ose telefonatën dhe zëri është, si më thëmë, me tonë, me këshu, nuk ka se një frikë, është tjesh problemi që duhet bërë shpejt. E-mailet që të groposim shumë, ose që kanë pushtu botën, janë shumë pajësorë, janë pak tu, pak aty, mendojmë që duhet të regulloni pak te, të regulloni pak te, janë gjërë, për shumë si puna jonë, ja, ta shpikojmë ndryshën, që fse e ke prasysh, për 33 vjetë, në nga thonë, jeni Shumë mirë. Po, jeni shumë mirë, po keni pak ke ligjet, pak ke drejtësia, dhe ne nuk ja u japim. Pak, po nuk ja u japim. Në momentin që fillojnë gërthasin, është i gjo që duhet regullu me në dy ditës, do është bo pis në i shesh, duhet pastru letrë. Kjo është pak e shumë, gjithë halli. Dhe atë sorin, do më thënë, ato kanë linë me sorin gojë. Se sorin ato e përdorin, e thonë, para prakisht, do më thënë që do të vjedhim në i gjod. Po të dhejmë për base, në është të harrojmë më punën sipër, dhe mos në thush i pa edukum. Do më ato të... Ata kam problem të më të qush i pa edukum, për ajdut, më është okej. Është që është e këndvështrimi. Ne përplasim për këtë këndvështrimi. Do më thëmë, po e fillun me sori? Po e fillun me sori është... Shtërngor rrymin. Shtërngor rrymin se janë halët në dojë që po të vinë. Sori, po kaq. Në fakt i kishtë e kërkuar, sori i kishtë e kërku dhe guardian, i kishtë e thënë që me këtë gjë që boni sunaku ka humë shumë për... Po atë pun ka guardian, do shesi... Dhe i kishtë e kërku falje dhe drejtori muzeumit, i kishtë e thënë keni shumë drejt, i kishtë e thënë... Kujtë si ka thënë keni drejt, e? A i për atë pun është, i thënë gjithë dhe keni drejt, ne kemi pasë edhe basolete, ti ke drejt, i tha ti ke drejt, i tha për i the dhe këti drejt, e edhe ti ke shumë drejt. E qa? Shtë...
se kishte kërku falje edhe drejtori i muzeumit, është vërtet i kishte thënë ja u kena marr këto. Ja për shkak mund të më falni se jam i smur. Po. Këtë kërkoj që të kollitem, po këtë kërkoj që të kollitem. Po, do të kollitem. Po më fal, më fal, gjithmonë më fal, e ke brenda. Po. A do të thën, e i kisha thën, sorry, i kisha thën që ja ke ja u kemi vjedhur. Ja u kemi vjedhur. Nuk e besoj që sorry që u kemi vjedhur. Po, po sorry për shkak. Jam tuaj, atë dim që jam tuaj. Po, e ka shkujt më aty, që janë greke. Aha. Këtë i ka thon. Ato janë shkujt më poshtë, secila, ai nuk thot që janë angleze. Po. A thotë është marrë filan nga filan vënd për shemu. Filan katunar, nga i ka vënd dhe titullin princa. Jo, si javin katunar, si javin princ. Princa, qartë. Princ, për shemë, kushe ka vënd princa, ka vënd nga, nga princ Jorgo filani. Bravo, edhe me i letrë, se me letra kanë qenë, kanë pushtu gjithë botën ato, edhe ka ai princi, si mund të them princi. Me letra atyre ju kanë bedhë dhe Australia dhe Zelanda dhe Kanadaja. Princi i shpis, si mund të them e tre vetë, a idejet. Që aty ku i kanë morë? Jorgo Kulufruthi, për shumë. Ja, vinë dhe emrin ato. Do të majmë në Angli, thonë. Edhe, do në thënë, i kishtë thënë, është e vërtet, i kishtë thënë, këto janë tuaj, i kishtë thënë, do bisedojmë që... Se egyptianë, si thonë që janë tujat, egyptianëve tujat, italianëve tujat, afrikanëve tujat, italianëve tujat, neve s'kemi ne i gjopë, po tujat janë dhe ato, po të shkojmë dhe të themi, janë këto tonët, po tujat, sorry. Sorry. Edhe, po, duhet të bisedojmë këtë punë, që punën e këthimit, i tha, do të bisedojmë, i tha. Ndërkohë ti mendon që, ndërkohë, a i po i fuste dorën gjep në ka tjetër. Po, do me thënë, shumë shpejt, dhe janë i gjojmë atë, dhe janë i gjojmë... Krismën. Krismën. Në interesat e bankave, thua ti mund të rritën? Po, rritën interesat e bankave, fillo pas taj bje kjo puna e këti, këtyne pretendimeve që kanë ato për ujra detare me Turqinë, me të gjërët. Fillo, do më thëmë... E thonë, shiko, se aty të gjykata ndërkontare, ju nuk jo të kajnë, jo 12 e jo, po atë gjatë, unë duke keni të treshri, po të atë distanë. Tani, arsyja, pse Greqia është në Europë, është vetëm si rjedhoj e që duheshin lënë vetëm vëndet ish komuniste për jashtë Europës. Greqia asot nuk ka të njëjtat regula me ne, ose të njëjtat se më dhem nuk ka plëcu të tjetat kushte me ne. Asot. Unë ku kam qenë kufirin grek, unë kufirin grek kam parë, dhe më dhem, parë shumë vitesh, në mënyrë aqë të shumëtuar, dhe kam parë këto Macedonasit që ishin të korruptu në faret. Grek dhe Macedonasit, do më thënë, për mu që në qofë se menor robi që, do më thënë, policët shqiptar janë të korruptuar, aty ishin mjeshtrat korrupsionit. Ato t'japin robë, po deshe, ne kalamo, qatë dush ti? Sin që i shko aty ke kufje, qatë mungo, aty e ke. Me sinqeritet, do më thënë, nuk kam pikën e respektit, nuk është probleme se s'kam respekt për kombin. Shteti, më kuptove, përvec se është fut në Europë dhe kishte natyrisht fonde shumë shumë se ne, kishte ashtu fjale shumë shumë se ne, ato kanë qenë gjithkohon rrugaca, nuk quen gangstera, gangstera quen këta ku shkun këta rrugaca dhe... I thënë që kjo është e jona. Edhe portretin e babës. Për qatë? Dali me i tha, si do më marrë, është portreti babës. Portreti babës, e, po ma ka dediku mu baba joti, tha, kështu që e marrë unë portreti. Gjëja që anglezët e kanë, do me thënë, të jashtë zakonshme, bides me rali mund flasi më gjatë rëndë kësaj, është që në asë një moment, për asë gjë, ato nuk thonë, jo, nuk është këshu si thua ti. Është, do të shikojmë, do flasim, do ti fillon e nevrikose, që të flasim e burdo? Po si do flasim, se shte imi ata martani. Në këtë moment, thot, nuk ke asi rezik të thot, nuk je ani nga Balkani, ani nga hani njën i tjetërin, së fillot e të ofendo, pasaj, do këtu je në regull, thot, unë po të them sorry, po të them do të shikojmë, dhe thot, bides, po keni, mire, duke i morë, po keni, jo, keni për në dhënë dhe këto, thot, po që, besoj se nga java tjetër e zgjidhni, do me na i silni. Edhe fillot e pasaj ngrefesh më shumë nga jo, a i pasaj gjdo, si mund të them, person tjetër, ose gjdo shtet tjetër që të shëfë thonë këta në të lutë menç, të të Balkanit të zbohen, shive, a i po i fletë sori, a i po i thot do të shikojmë, a i po thot do bisedojmë, a i po i thot gjitha me zotullut, kjo gërthet.
E më këtë është metoda më fine se si e kanë pushtu botë, ose si janë top botë sot.